Tirana. Geri, mirë se erdhe në Startup Grind. Jam shumë e kënaqur që kam një shqiptar kaq të suksesshëm sa ty, që ke arritur goxha në një mosh kaq të re. Faleminderit shumë që pranove ftesën që ti je. Dua të të pyes nëse je comfortable që ta bëjmë intervistën në shqip. Është okay. Është okay. Faleminderit për ftesën, kënaqësia ime. Geri, si ndodhi që ti jeton në Londër apo jo? Po. Prej sa vitesh je atje? Ke lindur në Shqipëri? Po, kam lindur në Shqipëri, kam lëvizur për një qendër 16 vjeç në Oxford, fillimisht në një kolegj. Pastaj kam bërë universitetin dhe kam qëndruar këtu pak a shumë që atëherë. Që atëherë. Po familja jote, prindrit, çfarë profesioni kanë pasur? Babai është financiar, është ekonomist, mamaja është mësuese, fillore, që është mësuese ime e parë. Kështu që ka pasur pak konflikt interesi në dy vite. Geri, çfarë ëndrrash ke pasur kur ke qenë fëmijë këtu në Shqipëri? Kam qenë një fëmijë të kurioz, domethënë, edhe çdo vit kam pasur një ëndër të ndryshme. Duke filluar nga shkencëtar, në DJ, kështu që lloj ëndrash. Por është pak a shumë është në aty, kam qenë aty kurioz që kam qenë i vogël edhe kam dashur eksploruar të kuptoj si funksionojnë gjërat, çfarë bën një gjë të qëndron në një mënyrë specifike dhe pse një gjë është në një formë se si është. Çfarë background i kanë? Çfarë kanë studiuar në Londër? Na tregon për këtë rrugëtimin tënd. Si background, unë kam njësur, do më thëmë, kam qenë 11 vjeç, kam dëtuar një loj, PC game, fillimisht, e kam koduar vetë, zë gjë e kam mësuar vetë se si me bërë, edhe pastaj, masi kam bërë atë, me ndova që coding është boring, si një 11 vjeçar, kështë vendimare që mora atërës, edhe pastaj dhe më vizit e dhe bëja DJ. Por si background, kam, do më thëmë, në shkollën kam marrë profesorin biznesi, edhe si background karrierën e kam nisur në investment banking në bursën e Londrës, mandej kam punuar si investitor në gaming space, kur kemi hyrë goxha shpejt fondi ku kam punuar with the partners, ka qenë dhe fondet dhe pare që ka investuar në teknologjinë e blockchain or bitcoin technology që ka qenë atë po, dhe shë 2015 kam filluar me ndërtuar startupë. Kam ndërtuar DIEM është kompania e katërt që kam ndërtuar. Okay. Një për këtyre kompanive Social DNA e kemi shitur Levi, MonoChain është kompania që kam kofan përpara DIEM-it, është aktualisht një lider botror në fushën e aplikimit të blockchain në industrinë e modës. Edhe DIEM është kompania e fundit pak a shumë, kështu që kam ndërtuar disa startupe. Aktualisht i keni gjitha këto kompani që i drejtoni ju? Për të kemi një staf, dhe më thënë, aktualisht më vetëm DM në drejtoj. Kompanit e tjera që unë jam i përfshirë më pak involved, më në qenë nga pasqenë së oja deri në djetorë të vitit kaluar. Co-founder i tjetë Chris Archer Brown ka kaluar si CEO i kompanis. Pas ta janë disa projekte tjera, një për e tyre për shemë është Shqipëri, që është Hajde Supermarket, që menagjon Vaj. Kjo është co-founder tjetër në atë startup. Edhe për koha ime aktualisht është fokusuar totalisht në DM. Çka këshilla është ky për supermarketës të rinj që kanë shumë ide biznesi, që kanë startupe, por që në një farë mënyre nuk arrin të arruajnë fokusin, ti ke startupe ndryshme, tashmë e fokusuar ke DM, po kam parë shumë të rinj që themelojnë startupe, po që disa prej tyre dështojnë edhe për mungesë të fokusit. Po, është një pyetje shumë mirë dhe kam vënë që entrepreneurs si natyrë është janë njerëz që janë kreativ, por që kanë shumë ide, mund kanë 100 ide, 200 ide njëkohësisht. Por unë personalisht është kam një notes që kam në iPhone, që kam ndoshta edhe 300-400 ide tjera për startupin. Por unë që bëj, mendoz aty i shkruaj dhe mas 2-3 javë është ka i përdishja dhe me think about it. Dhe fokus është mërësisht i rëndësishëm, se për të bërë një startup realitet, është të gjë është kundrateje, po ka shumë. është ke, nga,
ke më pak resources si në aspektin financiar, si në aspektin human të kompanive që po lufton pra ka shumë e marr market share. Edhe është që atë bën pak a shumë ty që atë avantajet tjep që të mund bëjë printar është vullneti, dëshira, sa relentless që jenë, nuk e di shqip që e bje, si më dhe për relentless, sa i vendosur që jenë ato që kërkon, dhe që se ka pasu një mentor imi, ka pasu një këshill që nuk duhet me... Tu në gjithë është një tip shpreje që qenë paka shumë mund t'i lehjë, nëse shopin drita lehjë në 2-3 dretime ndryshme. Êshtë, ideja është me qesë only one car, mos me qesë shumë makina që shkojnë. Se po provove me kap dy makina, një kësisht nuk arin do të. Po se shpreja në Shqipë, kjo valende është nuk ban do të më shumë se sa një kumbu në sjetu, të shka të të shpreja. Ideja është atill që duhet fokusi është një nga arsyet kryesor, mungesa fokus një nga arsyet kryesor që dështojnë startupet. Dhe nuk është më rëndësishëm se sa resurset ekonomike. Dhe nuk është diçka e letë, sepse si natyrë, founders-at kreativ paktën janë natyrë që kanë shumë ide, dhe kanë më të letë me kryuar një ide tjetër, me një diçka tjetër, se sa më fokusuar ka jo që bëjnë. Që nuk është e thjeshtë, por është shumë e rëndësishme. Me që më folë, më the tërkohës që founder, supermarket, idet kreative, këto aftësit supermarket, me ndonjë që ne lindi me ato, apo thjesht i mësojmë rrugës? Të dyja, nuk është se ka një përgjigje specifike, nuk është dhe aqë bardhezi. Unë personalisht është një pjesë më madhe ka qenë e lindur, por është edhe nurture me kalimin e kohës, u kam qenë gjithmonë natyrë entrepreneur, technically biznesën e parë që kam bërë praktikisht, kam qenë 12 vjetë që ku dëmedoja lojrat të dhe ishisa në për videoteka, dhe më bëja, në më thëna po më bëja diku, 200.000 lek, 300.000 lek mujë për një 12 veçar ishte më shumë se sa 5.000 euro dhe 1.000 euro të një. Po kam qenë gjithmonë natyrë entrepreneurial si natyrë, por është po kam mi që nuk kanë qenë fara entrepreneurial dhe jam entrepreneurial shumë mirë, dhe është diçka që mësot. Sepse janë dy loje, paka shumë loje inovacionesh, duke kaluar në fjalet e Peter Thiel, ka një inovacion që shkon nga 0 tek 1-shi, që e parë në botë që bën një inovacion, edhe ka një inovacion që shkon nga 1-shi deri ke 2M. Dhe është bën paka shumë të globalizimi, që një qërëtar që funksionon mirë diku, për pikër të imitosh një teritor tjetër. Që ose do t'i dojsh startupin nga 0 deri tek 1-shi, të më thënë aty ose është ka dhe shumë aspekti kreativ. Edhe supermarketet që bën atë gjë janë që shumë gjasa do t'jen të lindur që ta kenë ato entrepreneurial instinct me kuptuar, me gjetur një diçka që mungon në treg, që mund ta sjellin. Edhe ka dhe aftësitë, kërkon aftësitë shumë të ndryshme nga 1-shi deri tek 9-ja, domethënë. Në atë aspekt, aftësitë që është do të qenë supermarketi do të qenë aty shumë kurioze, që kuptoj që këtë formata, edhe do të ketë një aftësi që të ndërlidhi pika të ndryshme informacioni që të sjellin një diçka shumë të re në treg. Nërsa nga 1-shi deri tek 9-ja është më shumë ke pjesa ekzekutimit. Dhe nuk është të thënë që ka entrepreneurs që janë shumë të mirë për bërë startupet nga hiqi, që janë parë në botë, por nuk kanë dhe që të mirë për shemë për me skelë ato startupet. 1-shi të 2N është paka shumë vetëm ekzekutim. Skillseti që required është më shumë pjesa që sa i zoti e që diçka një tip formule të shdënë edhe të ishtë duhet të ekzekutosh. Është një analogji që mund përdojë është pjesa në guzhin ka në anglisht, në Shqip nuk në besoj se del të mam, ka chefs dhe cooks. Ka shefa guzhin dhe thjesht njërë që ti më gatut. Diferenca është, ato që janë cooks, ka një recet, majnë recetën dhe thjesht aplikojnë recetët. A dhe mund të shumë zoti në aplikimin recetët, për nuk janë zoti me kryuar një tiçka tre, një mbërcir tre, një loj menuje të reqës që se gëzistohë. Dhe është kërkon shumë aftësi ndryshme për me qenë shef, shumë aftësi ndryshme për me qenë një kuk. Kjo është diferent. Një dhe gjë vlenë për entrepreneurs, përsej. Okej. Flasim pak për DIEM, startupi që ke themeluar edhe që aktualisht që fokusuar. Është emërtuar si the first bank of the things. Na shpjego pak konkretisht
si është vizioni I DIEM, çfarë bëni konkretisht dhe si lindi ideja për këtë startup. Okay. DIEM është një lloj digital bank, fokusohet në tregun britanik për momentin. Ideja është një njësoj siç mund të jeni që përdorni BKT-n apo Raiffeisen që kemi një digital card që mund ta përdorni Visa, ose Mastercard, që mund ta përdorni për të bërë pagesa, për të bërë transferta nga njëri te tjetri person. Përveç tyre ne kemi një koncept të ri që ne quajmë cash out capability. Është ne japim mundësinë për dhëruesve që çdo gjë që ata kanë në zotrim të llogaritë si aset. Dhe më thënë është ti mund kesh në shtëpi libra që si përdor, telefonat që si përdor, rroba që si përdor, po këto kanë një vlerë në treg. Dhe ne kemi një algoritëm që jep një vlerësim sa është vlerë në treg në këto moment për atë produkt. Dhe ne kemi një si tip information arbitrage me pak tja që ne dim sa paguam tregë për këtë produkt. Dhe ne ta blejmë ty, kemi një marsh risku që ky produkt dëshitet apo nuk dëshitet, por ti si përdorues është merr pagesën në mënyrë direkte. Dhe mas ta blejmë ty ne shesim këtë si produkt. Por është nga ana jote si përdorues, risia është që mundesh me përdor your things se si një aset monetar. Do të thonë, nëse të paguash për gjëra, nëse të blesh një çantë Gucci duke përdorur cash, nëse të blesh një çantë Gucci duke shitu një çantë Gucci ose një çantë tjetër më të vjetër. Kjo është pak a shumë rësia. Dhe një natë parë në botë që aplikojmë në këtë mënyrë kreative. Ideja është janë shumë gjëra të ndërlidhura për të sjellë këtë ide. Domethënë realisht fillimet e veta nismën po ta shohësh me detaje. Sa vite keni? Falim. Sa vite ka DIEM në treg? DIEM-in e kemi nisur në verë. Në verën e kaluar e kemi nisur. Kemi pas një rritje goxha shumë të shpejt. Tani jemi rreth 25 veta në ekip. Kemi marrë 5.5 milion dollar financim. Pre-product, kështu që është gjëja. Pak për këtë pjesën e financimit. Në çfarë un jam një startup e para njëherë, a do e kishe marrë këtë financim po ti ishe këtu në Shqipëri, po ta kishe startupin në Shqipëri? Dhe e dyta, çfarë duhet bëj një ri që po kërkon për investitor për të arritur startupin e tij? Për ta marrë, nuk e di, a mund ta marrë po ti që Shqipërinë, se nuk e njoh dhe aq mirë pak a shumë tregun. Është si produkti jonë është global, nuk është se ka shumë rëndësi ku ndodhen qendrat, ne gati shumicën e stafit aktualisht kemi në Kosovë, po hapim zyrat në Tiranë, që shumica e stafit do jetë në Shqipëri, Kosovë në 2021 në paktën klasë. Edhe nuk është se ka shumë rëndësi për produktin që kemi ne, ku është lokacioni i startupit. Si fond, ideja e fondit është ne kemi marrë fondin nga Pasionara Capital, që janë lead fintech investor, dhe ideja është premisat, pretendimet janë që ne të bëjmë një startup që vlen 10 bilion plus, që janë kogja ambicioze planet, dhe ideja është për ndërtuar diçka të madhe duhet kapital i madh, nuk mund bëhet me kapital vogël, dhe është gjithë kapital intensive. Por para startupet e kaluara un kam preferuar mos shkoj venture route, edhe sepse ka dhe të mirat edhe të këqijat e veta me kaluar në venture route. Edhe për shembull ke MonoChain, është ne nuk kena marr shumë financim të jashtëm, por MonoChain është gjithë gjendje shumë mirë ekonomike si startup, edhe nuk është se ka nevojë. Kështu që nuk është e thënë që kapitali është master. Do të thotë varet nga nevojat, varet nga produkti, varet nga shumë aspekte. Ka raste që mund të jesh më mirë mos e marr fare financim të jashtëm, edhe nëse mund ta mbulosh vetë, është gjithmonë më mirë. Ideja e mia ka qenë gjithmonë me bërë kompani që janë self-sustaining. Kjo ka qenë filozofia ime të bërit biznes, që kompania masa kohësh është që mund ta mbaj veten, edhe mund bëj, domethënë ideja është gjithë fitimi të shpenzohet në growth, por ideja që kompania të rinë në break-even. Kjo ka qenë pak a shumë filozofia, është një treg teknologji ku startup progreson më shumë në revenue se sa në bottom line profit. Kjo është pak a shumë logjika. E kuptoj.
në disa intervista keni thënë që DIEM bën të mundur bashkëekzistencën e kapitalizëm dhe sustainability. Si e luan specifikisht DIEM këtë rol? Po, sepse ideja është ne ç'a duam bëjmë është asete që njerëzit i hudhin, t'jap një ide, vetëm në industrinë e modës, njerëzit në 15 vite funit kanë hudhur rreth 7 trilion dollar rroba. Po nuk shoh njëri duke hudhur rroba, domethënë, duke hudhur lek, u hudhin rroba se nuk kuptojnë vlerën e një produkti. A dhe një të në kohë është industria modës, është industria dytë me keqe, duke që në është një nga që ka negativ impact shumë të eskaje dhe diçka ironike, që njerëzit nuk duan të hudhin lek, por hudhin roba dhe se kuptojnë që impakti që kanë në midis është mërësisht shumë i madhë. Kjo është një pagashëm që bëmë e është i lejojmë që roba të jenë eksistencë më tepër, dhe kjo ka një impact gjithë pozitiv në CO2 consumption si përdorues për çdo person. Dhe ideja është që duhet të bëjmë ne është pas të vesh një produkt, të shesësh një produkt. Si ideja është your net balance paka shumë qëndroj e njëjtë, ose gati e njëjtë, ose rreth në drejtim të zeros. Pas të kemi iniciativa tjera, që ne po i sjellim në treg, një që të bëjmë në qimin mas një muaj, është pjesën e carbon offsetting, që është çdo gjë që ti bën në jetën tënde, çdo impakt negativ që ke ti si person, është me një subscription mundesh me çuar në zero. Edhe duke qenë se ne jemi një kohë kur jemi një climate emergency, kur qoftë ne nuk ndryshojmë sjelljen tonë më në kësaj dekade, impakti dihet shumë i parëpërueshëm në vit. Këto janë pak a shumë ide. Ideja është problemi që ka qenë kaluar ka qenë dy filozofi, domethënë për shkak kapitalizmi si sistem është quajtur që by definition you know maximize shareholder wealth. A dhe maximize shareholder wealth do thotë që do të marrësh pak a shumë të gjitha kostkatin e mundshëm që mund kesh. A dhe të me usilë mënyrë sustainable për zdo kompani është nuk është me mira nga aspekti ekonomik, si balance sheet në short-term thinking. Dhe më thënë është mund tjetë më lirë duke bërë një dëmë të saktuar se sa duke usilë një mënyrë të mirë. Edhe ideja është ne besojmë që mund të bësh të dyja. Mund të bësh edhe mund ndërtosh një kompani që edhe për që është kogja mirë, nga ana aspektit financiar, por edhe që të kesh një impakt pozitiv. Nuk duhet të bësh një trade-off midis impaktit edhe fitimit. Kjo është pak a shumë filozofia jon. Dhe një të gjithë vlen edhe ke user. Dhe më thënë, ti si person, që ose ti e shet një produkt në përmjet DM-it, ti ke një impakt pozitiv në midis, por ke një impakt pozitiv edhe në portofolin të. Dhe kjo është ideja. Geri, cilat kanë qenë ato vështirësit në hapat, në fazat e para të ngritjes së kompanisë? Zakonisht kur founders bëjnë një produkt teknologjik, ajo që bëjnë tek minimum viable product, mundojnë që të shtojnë sa më shumë features, mm-hmm. dhe kjo ka kostot e veta. Dhe si e ke kuptuar ti kush janë ato features esencial që pastaj ta hedhësh në treg ta testosh? Po, pyetje shumë mirë. Pak a shumë është që dhe kam vërë sidomos me entrepreneurs të ri që përpiqen të shtojnë sa më shumë features, se mendojnë se features zgjidhin problemet. Ideat janë që features janë është ke pyetjet themelore, domethënë çfarë përpiqet të bëjë produkti jot, dhe cilat janë gjëra që produkti duhet bëjë që userat e parë duket që produkti është mjaftueshëm paga shumë mirë për ta plotësuar atë që ai nevojitet. Ka ndryshuar paga shumë vështirësitë e para që ke dhemi është pak më ndryshe si histori sepse është kompania e katërt mëson krijon një network dhe bën e ke shumë më të lehtë për të ndërtuar gjërat. Domethënë ne kemi ndërtuar në kohën në periudhë 7-8 muajsh sa kompanitë e tjera nuk kanë bërë për 3 vjet. Në aspektin e produktit, në aspektin monetar, se kemi marë fonde, edhe mëson paka shumë të trikse, mëson si ti përshqirat më shpetë, si ti akselerosh.
Duke kaluar ke startupi i parë, Jook që kena bërë, për shembull në Jook është kena bërë shumë gabime fillimisht. Fillimisht para se të ndjerë produktin e tre kena bërë mersi shumë research. Ndoshta ka qenë si tip defensive technique, duke parë domethënë mos me kërkuar që të marrësh një përgjigje negative, mendon që vetëm duke kërkuar tregun, duke shtuar gjëra në produkt para se dalësh në treg, mendon që do bëhet më mirë edhe produktin e kërkon tregun më shumë. Por realiteti është që duhet të dalë në treg sa më shpejt. Domethënë sa më shpejt ndërsh ta bësh gati një produkt, aq më shpejt është mirë të marrësh një përgjigje. Edhe ndonjëherë përgjigjet negative mund të jenë nga tregu, është mund të jenë më të mira se sa trishmeresh me një startup 3 vjet, 4 vjet do të fundosh të shtoj. Kështu që ka gjithmonë benefit në të dalësh në treg sa më shpejt. Një këshill është që kam vërë edhe me entrepreneurs të rinë, është kur bën research në treg, i bën pyetje në mënyrë të tillë që ai që është në audiencë ose përpiqet t'i ndihmojë ose t'i japë një feedback, është ka një tip bajesi që turon ato të thotë që është i mirë, është shkëlqyer, është një libër The Mom Test, që kam lexuar kur kam nisur Jook startupin e parë, edhe tregon si ta bësh të user pak a shumë research fillimisht. Dhe ideja për shumë që kam bërë Jook kompanjën e parë, unë jam eqër se kur përbëja research për një projekt në universitet, jo se përbëja startupin tim, për të marë përgjigje reale për njëzit qarë, që në cishme për ata, që si pëlqen, që i pëlqen, që mendojnë që është më më rëndësishme. Po kjo është si feedback. Në qëpë se flasim pak për burimet njerëzore, Geri, si zjetë ti njerëzit që të bashkohen në iniciativat e tua? I ke qënë co-founder apo founder në gjitha këto iniciativa? Me këto po, për para së kam qenë founder, të regove që kam punuar në investment banking, kena punuar në venture arm, një VC, kam punuar në Vodafone, B2B sales, më para, edhe por... Për herë të parë më ka ardhur me bërë rekrutim për kompanitë e mia, nuk ka ardhur me bërë rekrutim për kompani ku kam punuar. Ideja është që ne kemi një tip kulture në kompani, dhe kemi disa karakteristika që ne kërkojmë kë njerëzit që ne i marrim. Ne përpiqemi që këto të kuptojmë nëpërmjet intervistave, do të thonë që bëjmë fillimisht të kuptojmë kush çfarë atributesh ka. Paga shumë në fundit, çdo gjë ngelet ke dy gjëra kryesore, që është trust and competence. A mendojnë që ky person është kompetent për ta bërë atë që nevojitet, edhe është mund të besosh ti personet të japësh më të mëdha, mund të besosh që këtë person ta kesh in front of client, a mund të besosh që ky person është gonna deliver paga shumë ato që mund të bëjë. Që çdo gjë paga shumë aty përfundon me trust and competence. Këto janë është një gjë që e kam mësuar së dhe mos kur bën B2B, aty e kupton që edhe klienti kur të bën review, kjo është review që të bën, është kompetent si kompani, po jo, është a mund t'i besoj, po jo, kështë që that's the two most important things. Geri, ke patur mentor gjithë këti rukëtimi? Po, kam pasur disa mentor, edhe në kam punuar, dhe më tonë është edhe me njerët që punojnë afer, është që nisin si mentor me mua, pastaj punojmë bashkë një projekt në mrapa. Mentorët e parë janë pasqen Chris Archer Brown, që është co-founder i MonoChain në mrapa, që jam pasur profesor në universitet, dhe mandej kemi njësur bashkë MonoChain. Mentor tjetër ka qenë Ben Demiri, që ne punojmë tashi në DIEM bashkë, Mike Sargent, që ishin histori parë në Jook, që punojnë prapë bashkë në DIEM, por është kemi kryuar një tip trust me disë të dyja paleve, dhe është të dyja pale, paka shumë një marrëdhënie me mentor është të dyja pale mësojnë nga njëri tjetri, nuk është mësojnë vetëm nga mentori, edhe mentori mësojnë nga ti, kështu që është both way type of relationship, kështu që të dyja pale është win-win. Geri, e listuar si Forbes 30 under 30, nuk e di nëse kemi shqiptarë të tjerë që janë Forbes 30 under 30, po në shpjego pak si ishte gjithë kjo eksperiencë? Si eksperiencë nuk është diçka që ne e bristim, paka shumë është që MonoChain kishte ko që opronin trek, që edhe në atë ko kishim bashkëpunim me të mdhaje me kompanisë Oracle,
The client goxha tonden si Richmond Group, Swarovski, Levi's, Lubeginës, and so on. Por është nuk është diçka që ne e prisim, domethënë ka qenë pak si surprizë. Si experience që qenë goxha e mirë. Opinioni që kam unë për vete nuk është se ndryshoj për para apo mbrapa, por është që në aspektin e going back to më shkuva të sa që përthoja unë që në B2B world është dhe klienti shef dhe më thënë është trust apo competent si kompani, është që kanë ndikuar pozitivisht në rritin e trustit për MonoChain, të mos ku bënë në sales pitches, që është ka qenë pozitiv, shumë pozitive si experience. Edhe Forbes të ndjenë 30 është përgja alumina e përgja e këqishë. Në vitin ku unë zgjodhe që është 2020, është nuk u bë se këta bë një summit në Detroit, që marrë gjithë njerëzit nga gjithë bota, edhe është një event përgja e ma, që nuk është realizua, që mund të realizohet në 2022, por është si experience ka qenë mërësisht pozitive, kam një përgja njerës të arrirë në industri edhe bën paka shumë më të letë për të bashkëpunuar me njëri tjetrin. Geri, për ata që s'ja kanë idenë fare Forbes 30 Under 30, si funksionon si proces, të nominojnë apo? Si funksionon është komplet nominate basis, që nominime mund nga industria, mund të zgjidhi pjesa editoriale Forbes, disa kandidat, dhe pas taj është stajji dytë të bën një zgjedhje, edhe është që bën një intervist, rreth 30 minuta edhe bëjmë pyetje paga shumë për kompaninë, për eksperiencat, çka ka bërë, pyetje që ata kanë, edhe pastaj të gjitha këto shkojnë një juri. Juria zakonisht 3 veta, edhe juria zgjedh nga lista e madhe që mund të jenë 50 veta, 100 veta, zgjedh paga shumë 30 finalistët. Është për entrepreneurs në 30 vjeç është shmimi më prestigjios në botë. Kështë nuk është shumë rëndësishme, por është një të kohë është nuk është se stashtë nuk është të kanë ndryshuar opinionin që imë për vetën. Geri, cili ka qenë një nga momentet më të vështira, ose le ta quajmë challenging për ty? 2020 ka qenë një vit ku qa challenging, për sepse ndodhi lockdown i parë, kompania ishte goxha, MonoChain ishte goxha në rrezik të madh si kompani, sepse nuk po dije kontra shumë kontrata, se një duke qenë se ka qenë kompania është B2B based, është varë nga kompanitë të tjera në treg, shumë i ca kontrata kalonë në freeze mode, që nuk kishim qarta që do kryeshin, nuk do kryeshin, ishte shumë e pa qartë. Edhe nuk dije dhe më thënë që ose kompanija dhe kishte të ardhur long run apo jo. Dhe është pone paga shumë atë periudhë kërëm një produktri që ka bërë të mërësisht mirë dhe paga shumë të shumë strategjin një kohë shumë të shkurtër, ku që paga shumë është instikti, animal instinct që ka çdo person që është fight ose flight, ose dërzohesh ose lufton. Dhe ne zëllëm për të luftuar, dhe është patën gogja të mira, dhe nuk, dhe më thënë, që nga një periudhë shumë rezikshme, dhe më thënë, arpën e 3-4 muaj dhe kapën për me një historitë kompanisë. Në qeshor, dhe më thënë, revenue-wise, ke qenë me mui më mirë që ka pasë kompania një histori. Dhe më thënë, dhe që paka shumë rëndësishme kundër këto startupe që është edhe test për të kuptuar realisht beson në atë ide që ke, apo thjesht është diçka që ti mendon që do sjellë të ardhurat. Shumica entrepreneurs që mendojnë kur bën një startup për pjesën monetare është vjen një moment i vështirë të dorëzohen. Dhe është pyetja është me që bën vetes është sa besoj te misioni realisht misioni i kompanisë. Të jo të pysja, dhe me thënë në këto momente që janë challenging për kompanit, që sidomos kjo pjesa monetare, se kupton ti që duhet vazhdosh kjo këngullja e supermarketeve, apo është koha për të hequr dorë? Qa është rëndësishme është një gjë që është rëndësishme të duash punën që bën, edhe është rëndësishme, por është edhe një të kodë dhe me qenë realist me vetë-vetën. Dhe më thënë, dhe ta kuptosh, qofse aje që po bënë është në timin e duhur, është kjo është i në rrugën e duhur, nuk i në rrugën e duhur, pëse nuk i në rrugën e duhur,
gjëra që mund ndryshohen, nuk janë gjëra që nuk mund të ndryshosh dot. Por duhet me qenë realist me vetveten, domethënë nuk duhet është rëndësishme ta duash atë çfarë bën, por jo ti jesh blind in love, domethënë që mos shohësh çfarë po ndodh edhe kjo është një gjë që duhet me qenë goxha pak a shumë data driven. Edhe më parë pak a shumë numra nuk mund të vinë asnjëherë. Edhe kjo është aty është mund të thosh shumë fakte ku realisht je edhe ku nuk je. Edhe ka pasur rrethe që pivotet kanë qenë goxha suksesshme për startup-un. Domethënë edhe është ndonjëherë është më mirë të marrësh një kthesë shpejt sesa të rrish gjatë vetëm sepse pati një ide një natë të bukur edhe thjesht do të ndjekësh atë ide që pati. Geri, po ndo një moment emocionue si bukur gjatë gjithë ti rrugëtimin që ke pasur si supermarës? Unë në rrugëtimin besoj të vazhdoj akoma. Të vazhdoj, po deri tani. Moment bukur ka pasur goxha, ka pasur shumë momente të bukura. Momenti më i bukur ka qenë në fund kur mbyllëm të financimin, sepse ka qenë një histori shumë pikante se si është mbyllur financimi, sepse roundi është mbyllur kur kam qenë në aeroport. Domethënë negociatat janë bërë kur kam qenë duke hyrë pas aty në avion dhe kushërimi që ka qenë me mua atë ditë ka qenë duke qenë gjithkohës, unë kam qenë duke përpiqen domethënë në aeroport duke klosur pak a shumë deal, që gjithë deal është mbyllur në aeroport. Dhe ka qenë goxha kështu pikant, pak a shumë si moment, negociatat për valuimin por gati çdo negociatë e rëndësishme për anë që mbyllën 5.5 milionçi është mbyllur përpara se të hyjë në avion, domethënë në gate-in e aeroportit. Kjo ka qenë momenti i fundit sepse të marrësh financim nuk është arritjen e vetvete, domethënë thjesht është ke kapital. Por ideja është çfarë ti e bën financim. Domethënë e para ti e kapital mjaftueshëm ti mundi më bërë në shkaktuar realisht dëmë në industri dhe pasur mundësi për të implementuar idet, edhe me testuar paka shumë gjitha idet dhe me marrë feedback nga tregu. Kjo e qenë nga momentet më të bukura dhe ka qenë goxha interesant. Ka pasur shumë momentet bukura, në MonoChain për shemë kina closer client goxha të ndhejnë, kina closer një deal më Oracle ku ishë në startup 6 mujorsh. Edhe bëm partnership edhe ishim blockchain partner për Oracle për në section njësër si projekt MonoChain. MonoChain e që nga tre projekte dhe para në botë që ka aplikuar NFTs për para dhe se Drape Dapper Labs që janë numër një aktualisht ju një 7-8 muaj për para atyre dhe këna qenë gëgja herët në trek, po ka pasur gëgja momentet bukra, po e fundit ka qenë më pikant dhe shte closing e fundraise të DIEM. Deri në fazën që jeti tani që ke një lloj suksesi, janë investitorët zakonisht që të afrohen edhe vinë dhe kërkojnë pjesë të kompanisë për funding. I thua po çdo investitori, si funksionon kjo pjesa se vjen në fillim presim që të marrim investime dhe kërkojmë, pastaj është ajo pjesa që kemi një lloj stabiliteti financiar edhe nuk pranojmë çdo investitor. Po, nuk është paka shumë është supply and demand, paka shumë është interesante me investitorët është gjithmonë vinë më shumë kur nuk i ke nevojë për ato, dhe kur ke nevojë për ato nuk janë aty, që është si rullë, dhe më thamë, dhe me tregun. Me investitorët është për ne është ne nuk kërkojmë thjesht money, ideja është ne kërkojmë smart money, që ideja është duhet jetë realisht investitor që mund të kenë impact vetëm në aspekt financiar, po mund ketë impact në rritjen e kompanisë, se ti realisht partner në kompani. Pak a shumë ne kemi kontakt me gjithë fondet më vëmëdhaja në botë, këna pasur edhe përpara se të ishte DIEM-i, dhe zakonisht ne kemi fundraising procesin kur njësin fundraising që është të prajnë pikuar, që është një proces dhe qatë afrësit 6 muaj, dhe gjithasaj kohë është jemi active in the market, pas të kote tjera është reactive to the market. Të më thënë është kur në kontaktojmë, që ose nuk kemi një relationship ma dhe fond, dhe është fond që në intereson është më njësim një relationship, dhe ku një shtesht një mitin 15 minuta, 30 minuta, sa për njëmë të dy apalit, njërë tjetër, dhe ku për fundraising të mamë që shkëm active the market, get in touch për vëshëm.
Geri e bashkautori një libri, ë? Dy së shpejti, po. Dy së shpejti, okay. Commercializing Blockchain. Po, po. Mund ta gjejmë online? Po, është në Amazon. Okay. Është mund është unë jam një nga bashkautorët, është për pjesën e blockchain, është një libër që ne kemi shkruar në 2018-ën. Edhe kemi shkruar tre seksione aty në libër. Seksioni I parë ka qenë për aplikimin e NFT-s, aplikohet NFT-a si është blockchain, si aplikues e NFT-s. NFT-s janë goxha in the news në këto 6 muajt e fundit, por në 2018-ën, 2019-ën është shumë pak veta kanë ditur çka kanë qenë, që kemi qenë goxha herë. Pastaj është aplikimi I blockchain edhe që në pushën circular economy, edhe se si mund të aplikohet blockchain në aspektin e circular economy, dhe pastaj tjetra është pak a shumë case studies industry dhe si MonoChain aplikon industrinë e blockchain për të rritur transparency në fushën e blockchain. Edhe është rreth një vit e gjysmë masi kemi shkruar këtë, kemi marrë çmim nga sourcing journals si për aplikimin e blockchain në mënyrë gjithë inovative në industrinë e modës. Kështu që ka qenë pak a shumë TikTok të gjitha pjesën e libër. Është një libër tjetër që nuk e di më flas, por që do publikohet në mars 2022. Dhe është një libër tjetër për aty jam bashkëautor më shumë në pjesën e aplikimit të teknologjisë në për të rritur circular economy nga linear economy. Okay, good luck with that. Geri, juve thatë që një pjesë e stafit janë Kosovë, janë Shqipëri, e njëni paka shumë ekosistemin e si përmarisve të rinë në Shqipëri, dhe me thënë shikoni potencial të këtë rinë, që këshilla shkeni për ato të rinë që nuk kanë guximin për të hyrë biznesit, edhe pse kanë 1 milion ide që I shënojnë të gato notësat e iPhone-it ose... nuk është se njoh në Kosovë, njoh pak më mirë ekosistemin, gjithsesi unë jam shqiptar I Shqipërisë, ku është historia ndodhi që kam punuar me developera kosovar në fillimisht, edhe kam njohur tregun, edhe kam qenë I kënaqur dhe kam vazhduar punën me developera kosovar. Këtë vit po vim në tregun shqiptar, po hapim zyrën që po fillojmë marrim disa developera edhe në Tiranë. Edhe me hajtën që është kompanija e vllaj. Supermarket si ta një vetëm vllajin tim, që është në kohën të këtu në duket, por nuk është se njohë shumë të tjerët. I mi njohër pak, se në ICT Awards, MonoChain o marë si startup I vitit vjetë, qëpim, edhe kam njohër pak, por nuk është se njohë shumë mirë, dhe të ndrejte me entrepreneurs e tjerë në Shqipëri. Si këshiu, kryesore, është, nuk është e thëndë, më thënë që këshilla kryesore është qofse do ta kuptosh pse kërkon ta bësh diçka, qofse kërkon ta bësh për para, është gjasat janë sa do më qet ideja që gjasat që ke më dështuar. Domethënë është kush është arsyeja e vërtet pse kërkon ta bësh diçka. Kjo është një. E dyta është çfarë është atributi më I rëndësishëm për një supermarket, është pjesa e të qenit kurioz. Paktën duke folur nga eksperjenca ime, sepse çose do të kryesh ide që janë realisht inovative, është të qenërit kurioz, të lejon të lidhësh ty dots që mund të jenë që gjëra që nuk mund të lidheshin asnjëherë, sepse është mund të arrish të lidhësh informacione që tjerët nuk është se I kanë hasur më para, edhe mund kjo është një recetë e re që ekziston në treg. Pjesa e të qenërit në Shqipëri nuk e shoh si disa avantazhe, sepse ka shumë industri që nuk ka lidhje fare se ku ndodhesh. Në për shembull, ke video partners që fondi kam punuar unë që investonin në industrinë e lëreve, është një startup që ne shitëm ishte I bazuar në Izrael. Edhe që kena pasur bërë shumë investime në Izrael, si fond, gjithë ishëm në fond në Londër, është entrepreneurs të Izraelit nuk është se mendojnë local, mendojnë gjithmonë global. Sepse tregu është I vogël, edhe ata mendojnë të ndërtojnë një produkt për gjithë botën. Edhe është kjo është një si tip këshillë, nëse industrinë e lëreve realisht nuk është e ka rëndësi ku ndodhesh. Ne kemi njohur për shembull një djalë që ka pasur në Filipinë. Dhe ai ka ndërtuar Flappy Jack, nuk e di sa veta mbajnë mend që ka qenë varet në 2014 diçka e tillë.
edhe ka pas qenë që ka pas punuar një dev shop, developer, ka ndërtuar këtë lojën si hobi në gjithë fundjavës, edhe mas loja shkoj viral, edhe fillu që bëndën me miliona dolare në javë. Kështu që nuk është se ka fort rëndësi lokacioni ku je. Ka rrisje, por ndërtuar një startup ka rrisje goxha të mëdhaja, është përpytja e parë që du t'i bësh vetës është është kush është arsyeja pse ti do ta bësh këtë gjë. Dhe e dyta është mas ta kesh vendosur që do të realisht ta bësh këtë gjë, është shumë e rëndësishme që të fillosh ta testosh tregun, marrësh feedback nga tregu sa më shpejt. Këtë mundur, edhe nuk është e thënë që të lesh punën për të marrë feedback nga tregu. Domethënë ti mund të punosh një punë full time, mund të bësh testime, edhe kupton pa shpenzuar më shumë kohë qoftë feedbacku është pozitiv apo negativ. Si këshill, edhe kjo gjë që kam dhënë me miqtë që kanë ndërtuar sa vren parë, është do kisha thënë me vlerë të mamë test si book, është edhe mund ta marrësh si PDF në duket në internet diku. Edhe aty kërkon si mund bësh një tip research nga tregu, pa shpenzuar shumë kohë dhe shumë para, edhe derisa kupton që ose realisht the idea has legs. Edhe pastaj është kur fillon the real struggle, kur futesh në këtë. Geri, ku do të shohim pas 5 vitesh? Çfarë shumë e largët për ta parafikuar? Nuk e di, sepse është unë se si e bëj jetën është unë jam pak a shumë natyrshëm kanë qenë si filozof që ndjek filozofinë stoike, si natyrshëm edhe pa lexuar si ka pasur mësuar. Dhe për mua çdo gjë është amor fati, është çdo gjë që ndodh është unë e pranoj dhe thjesht ai për më të mirën nga e që ndodhë. Që realisht nuk e di, për diemin kemi shumë ambice shumë të mdhaja, kemi një rësur një planifikim për një globalizim të produktit me njërë kore korde, edhe është kërkesat janë, dhe më thënë, shumë të mdhaja, që amë që rëgjaj e masë dhe fokusi, nuk mund me ndojë, dhe më thënë, e kam më kolaj, të shëfë ku dhjetë mas të me të muaj, që sa ku dhjetë mas 5 vitesh. Për fokusi është ideja të grem DM-in, të do një brand global, ku qatë kuqishëm, aty është gjithë fokusi. Okej. Okay. Unë do kaloj të disa pytje shumë të shkurtra, ndërkohë që pas pytjeve, kushdo nga komuniteti, mund të hapi mikrofon dhe mund të bëj pytje për Gerin. Gerin, që fëse do kishe një superpower, cila do ishte? Kur kam qenë i vogël, kam pasur, domethënë, kam pasur një serial Heroes, diçka tjetër ku ishin aktorët me superpower. Edhe çka kam pasur fiksim unë atëherë ishte pjesa e ndalimit të kohës. Ose diçka me kohën, që kthen kohën mbrapa para, kjo ka pasur që kur isha i vogël. Tani superpower është thjesht të kem një 100 orë në ditë, se dhe të fëtë një forë. Ashtë të supermarsi, besoj. Kush është supermarsi ose supermarsia që ty të frymëzon? Ka disa, sepse janë disa paka shumë, disa aspekte, që realisht më frymëzon shumë është Naval, që është më shumë si tip filozof, është dhe supermarsi. Më parë ka pasur Peter Thiel, që lexoja që është nga pashtemeluesit e PayPalit. Ajo ka qenë gjithë frymëzim për mua, se unë në 2012 kam lexuar ato lecture notes që ka dhënë që Peter Thiel përpara që leksionat që jetën në Stanford përpara se të shkruajë librin Zero to One, që janë njëta pak shumë është konteksti gjithë teksti i Zero to One. Ka qenë gjithë frymëzues për të kuptuar dhe për të ndryshuar botë kuptimin tim se si ndërtohen startupet dhe çfarë është e rëndësishme në ndërtimin e një startupi. Elon Musk që deri diku Thomas Jefferson to pak a shumë si frymëzim. Më shumë që ndjek më shumë në përqen si filozofi më rëmenduar është Naval, po ka bërë më shumë në aspektin e të rëmenduar jo më shumë në si në dojtot një startup. Pastaj ka dhe të tjerë, për shumë në aspektin e kultur, culture building company, është Spotify, Daniel Ek, ka gogja filozofi të mirë se si ndërtohet kultura, sa rëndësishme ndërtohet kultura, sepse startup-i kultura suedeze është gjithë fuqishme, ndoshta më fuqishme se kultura të bërë startup sesa në kompanitë amerikane. Edhe ka gjithë për të mësuar aty. Varet nga disa aspekte, domethënë. Përveç Zero to One, Mom Test,
Ca librash të tjerë do na rekomandoje? Është një që kam bërë dhurat pak a shumë një gjithë mi për vitin e ri, e kur ishte vitin e fundit, është Algebra of Happiness, të Scott Galloway, është gërgja, është practical knowledge, që njerëz mund të avenë, mas të lezojnë, është mund të praktikojnë në jetën e tyre. Kjo është një libër që kam lexuar pak a shumë, që kam bërë dhurat miqve dhe kam marrë feedback pozitiv. Okay, sporti preferuar? Kur jam qenë i vogël, ka pas qenë futboll. Ata një shofë futboll, jo është të mas farë para, por unë besoj që janë, gjithë përso ka nevoj për tre hobi. Një hobi me majtë mendje në shëndosh, që për mua është të lexoj, unë zakonisht djelave lexoj blogje që janë interesante, lexoj libra interesante. Është një hobi që të bën kreativ, për mua personalisht është Instagrami kryesisht, që e bën të prurin për shumë kreativ maso me qenë gjithos në pun, dhe një hobi që të bën më fit, dhe për para së të ndodhë pandemie, ka qenë shumë palestra dhe swimming, dhe tani vetëm pak me bicikletë, së më sa mund të levizi pak, por këtë e pak shumë si hobi që e ndërësishme. Geri, të bëj një pyetje, jo dhe shumë të shkurtër që harrova të ta bëja më përpara. Si e menaxhon kohën? Si a delta balancosh kohën që i kushton biznesit dhe kohën që i kushton vetes dhe kohën që i kushton familjes, miqve, your relationships me njerëz të tjerë? Përgjigjja sinqert është mënyrë katastrofë. Ma gjithmonë vetëm përgjigje. Nuk është një që mund të menaxhoj kohën mirë, është çdo lloj që të bëjë unë është gjithmonë është nuk bëj mjaftueshëm, nuk jam kohë mjaftueshëm të gjitha gjërat ose sa duhen. Kur ndërton një startup është je realisht goxha connected me startupin. Dhe sepse për mua kur punoj është nuk është punë, është më shumë lojë, pak a shumë, është djemë njësë se kur jetë duke luajtur, dhe mund kalojnë 15 orë në ditë, 16 orë në ditë, nuk ndjenë lojë e farë, dhe më të në, dhe kjo është the beauty of it. Menaxhimi i kohës është mërësisht challenging, dhe nuk do doj kohë besoj që të marrë dorë, po ka tullëse që funksionojnë. Qa tullë se është konkrete për darë? Unë kam filluar të këtë dhe funet, kam filluar për dorë një tullë si që time boxing, që funksionojnë në gogja mirë. Mërë para, kalendarin kam pas përdojrë vetëm për takime. Tani mund vendos edhe tasket, shofë sa kodë dhe për të bërë një task, vendos në kalendar, dhe në qofë se një task është high priority, vendos një gjyrë specifike, që është nuk vendosin meetings, ose nuk vendosin asë gjë për të zëvëndësuar. Kjo është një që e kam parë që ka rritur eficiencën, e ka rritur paka shumë gjërave që funksionojnë. Tjetra është kam ullur kohën e meetings, më parë kam pas bërë meetings që mund të gjasin një orë ose 30 minuta. Që kam kuptuar është kur vendosin meetings për 15 minuta, është të dyja palet e di që ka meeting është ma fashkurëtër edhe dhe ka dhe bullshit të dyja palet dhe shkëm direkt në temë të mbara punë më shpetë, që shë kjo është një hak tjetër që kam bërë edhe kam funksionuar gogja mirë. A jë ti morning person apo jë më shumë night person? Unë jam night person, por është bëmi morning person kur është nevojshma, por në mënyrë naturale jam night owl, dhe më thamë, që kam më pëllam në punon 3 a.m. se sa 7 a.m. 7 mëngjesit. Okay, let's go back to quick fire questions. Nëse doftoje 3 njerëz për dark, cilë do ishte? Njerëz nga historia, kushto? Nga historia, okay. Nga historia, okay, bënë akoma më challenging. Po përgjithë njerëz që jetojnë. Naval, Elon Musk, Thomas Jefferson, ndoshta, të dhe tre. Okay, your favorite superhero? Oh, baba im, që se princess superhero. Tani, se ka qënë dhe lockdown, tjepet mundësia të shkosh anywhere in the world, ku do shkoje? Në të momente, në Shqipëri. Çfarë do i thoje Gerit 12 vjeçar, që sa po kishe nisur këtë pjesën e supermarjes pak? Është pak e shumë është just enjoy the moment, atë është things take care of themselves, pak e shumë, që gjë e arritë, me thonë, në zonë moment enjoy sa më shumë.
Geri, what is your lifelong dream? Për mua është çdo gjë që unë bëj nuk është money driven, por gjithashtu është pjesa është për mua është legacy driven. Është për mua është unë do të një kompani, një produkt që jeton qindra vite, që jeton 300 vite, 500 vite mas kam dekur, pak a shumë, kjo është ëndra ime. Okay. Këto ishin pyetjet e mia. Unë dua të falenderoj për intervistën e bukur. Nuk e di nëse nga komuniteti kemi pyetje. Feel free që të hapni mikrofonin edhe të bëni pyetje ose shkruani në chat. Qofse dikush, qofse kemi lënë gjë pa thënë në intervistë. Përshëndetje, më dëgjoni? Po, po. Elketa të dëgjoj. Atëherë, së pari ju falenderoj për intervistën, shumë interesante. Doja t'i bëja një pyetje Gerit. Shkollimi juaj ka pasur rëndësi në këtë startup apo këtë mund ta bëj kushdo, pavarësisht shkollimit? Mjafton iniciativa edhe po, atëherë shumica e gjërave që unë bëj ose që kam bërë edhe më parë janë gjëra që unë i kam mësuar vetë, jo për t'i humbur vlerën pak a shumë shkollës ose pak a shumë aspekt akademik, se unë besoj shumë në atë aspekt, por është ne jetojmë në një kohë kur there's an overload of information. Është në qoftë që mungon, është të dëshira për të mësuar, është të dëshira për të marrë informacionin që të në vitet për të bërë diçka. Qa ka ndodhur në vitet 2010, është pati valjen e content marketing, atë gjithë njerëzit për të rritur CEO ranking, që në Google dhe më shumë, është kanë futur qëto informat, qëto e gjë që ata kishin, do njërë që kishin, kanë ndodhur në përblogje. Dhe është në përblogje mund marrë si dhe mos në teknologi, mund mësoj e gjërat e fundit, shumë e më shpejt se sa që ti mëson në universiteti ose që ti mëson pak a shumë në shkolla. Dhe është, unë kam qenë gjithmonë pak a shumë këtë gjitha kompanjit, gjuhë kompanjit e parë, që në këndë kompanjit e parë që ka aplikuar influencer marketing, dhe MonoChain dhe parë që ka aplikuar NFTs, DIEM, problem komplet komplet produkt të ri që se ekziston, është shkolla nuk është të tjetë të këtë njëri, se në gjëra që nuk ekziston, është du t'i mësosh, du t'i gjesh. Gjdo informacion është available online, që mund është të kush mundet me e marë. Pytja është sa e madhë zeli, më thënë, aty është e gjitha. Geri, kemi dy pytje në qatë. Ornella të përgëzon për gjitha arritjet dhe pytja të përgjitë me shkurtimisht, qëfar të motivon në punën e përdiqme? Se ndo një herë bëhet edhe rutinë, në? Po, qëfar motivon mua rutinë është pak vështirë të bëse, qdo ditë është ndryshe në DM ose edhe më në qenë kompanit e kaluara. Por mua është që motivon mua personalisht është impakti, që impakti që ne mund kemi në shoqëri si startup, impakti që ne mund kemi në botë, edhe është me realisht problem diçka që mund të ndryshoj botën për mirë. Edhe kjo është që më motivon mua dhe kjo është që më zonë që të ditë. Okay. Ylka Hoxha, qëfar sugjerimi do jepnit për të rinjë që kanë ide startup, por nuk kanë network? Si mund t'ja dalësh që të ndërtosh kontakte apo dhe shoqëri me persona të arrirë, nga të cilët mund të mësosh, mund të bashkëpunosh në të ardhmen? Atëherë është nuk është network ku ty të jep të bën startupin, domethënë. Para punës është dëgjoj është challenger në kontrollin tënd. Dhe në kontrollin tënd është se si shpenzon 24 orë në ditë, çfarë bën ato 24 orë, çfarë mëson. Edhe është e rëndësishme, çfarë është më rëndësishme është për ti për çdo entrepreneur duhet të qenë talentit në çdo area të bërit startup, duke filluar nga marketing, duke filluar nga finance, nga product management, çdo area që duhet me qenë i talentuar. Pavë shumë me bërë një startup për si kur tudesh me një avion, edhe ku po bie të ndërtosh parashutën tëndë, dhe më thonë, është gjatë rrugës duhet me dimësër të gjitha. A dhe nuk të bën paka shumë networku, paka shumë është duhet shofësh nga brënda, vëse me parë nga jashtë. Në të kërkosh ke vetë në atë parë, pas të shofësh nga jashtë. A edhe bukura është në qofë ti shpendon kohë për të rritur vetën, është në të orë ku vjenë, pastaj, sepse është ti ofron vlerën e tregë që asë kusht tjetër nuk i ka,
edhe njerëzit pëlqejnë të rrinë me njerëz të tjerë të që mund t'i ndihmojnë ata për gjëra të tjera. Për shembull, këtë startup i parë, ku kemi bërë Jook, ne kemi një specializëm gjithë shpejt në influencer marketing, edhe është patëm kontakt me Roger Saul, që ishte founder i Mulberry, që është një nga këto çantat luxury ikonike. Edhe Roger Saul ashtu si pranë të konte mua, një idealist e dy vjeçar, ishte sepse do në mësone më shumë për influencer marketing. Nuk është se më dakoj sepse ne i shkruajtem, ose sepse pa dhe më thëmë potencial, është sepse do në këshën gjuar për influencer, do në mësone më shumë. A dhe kjo është se si mund të realisht mund të kesh kontaktet të ndaje. Okej. Okay. Anila? Faleminderit që ne e bashkuar, Anila është në Austri, I guess. Jo, jam jo në Austri, jam Francë, faktikisht. Francë, okej. Okay. Faleminderit për prezantimin, ishte shumë interesant edhe e kapa minutë, do të them, e pash në fund fare sa po kishit filluar kur futa. Ju përgëzoj edhe këta të Startup Grindit për iniciativën. Geri, mua më bëri përshtypje edhe ajo që kam, do të them, që më ngeli pak në mendje është që idetë që ti jep janë, do të them, ose mësimet që ju jep të tjerëve janë shumë disruptive. Që do të them është gjë e bukur, por nga ana tjetër thyen edhe ta bariera ose ta, do të thënë, qoftë edhe teoritë bazike që kanë filluar të dalin tash, qoftë edhe për startupet. Ajo që unë kisha si pyetje është ku e shikon Geri veten pas 10 vitesh? Në sensin pse sepse e përmendësh shpesh Elon Musk, e do të thënë duket që është një nga idealet tuaj. E shikon më tepër si ose pash atë Gerin që ka kriju, do më thonë gjithmonë kryon startupet tjera, do më thonë gjithmonë ka kriju brënda një periudet shkurtër, me ndonë si të thuash të kryoj startupet. Ju e shikoni vetën si një, në bas disa vitesh, në pjesën e business angel, do më thonë, më tepër në fund investment, do më thonë në startupet, apo e shikoni në ngritjen e një kru empire, të inovacionit që do krijoj produktet e Picasso-s apo të Rembrandt-it që kanë vjetuar me qindra vite. Problemi është ai çart në pyetje. E kuptova. Paka shumë është për mua objektivi im është të më krijuar një legacy dhe shumë e vështirë në këto është një kompani që të kalojë mbi 100 vite. Kjo është objektivi numër një ose një produkt që jeton, që i mbjeton kohës, dhe ka shumë produkte të tillë që janë ndërtuar para 50 viteve, 80 viteve dhe akoma ne i përdorim. Kjo është paka shumë ëndra ime, është paka shumë legacy based. Edhe si end goal personal është mas disa kohësh dhe kalojmë të kthehem prapë aty gati ku nisë karrierën që pjesën investment, por është si end goal jo diçka që të planifikojnë a pa shkurtër ose a fat mesëm. Edhe unë më shumë jam driven është kur bëj gjëra do të ketë edhe një impakt social, nuk është edhe një impakt i ekonomik ose impakt i financiar që ka rëndësi për mua, dhe është impakti social është pa që rëndësishëm ose të më rëndësishëm si impakti financiar. Okay. Dikush ka një pyetje tjetër? Nuk e di nëse kemi lënë gjë pa thënë në Geri. Si e shikon edhe një pyetje tjetër më shumë interesante lidhur me Shqipërinë. Si e shikon këtë konceptin e ri që ka ngritur shteti shqiptar me një të ashtu quajtur, që s'm kujtohet tamam eksakt, po është një institucion që do t'i dedikohet dhe startupeve për stimuluar dhe financuar startupet. Më thënë, diçka që vjen nga fusha, nga qeveria, nga universitetet, nga, më thënë, një kombinim. Më thënë, ju si e shikoni këtë, diçka pozitive që mund të shtyj, apo është një gjë që nuk besoj se ka shumë influencë apo sukses? Është në fakt një agjensi që... Agjensi, po bravo. Do të letësira, jo vetëm fiskale, po edhe know-how, mentorship, e gjitha këto. Exact. Për startupet teknologjike, mostly, që janë scalable.
Nuk është jam shumë informuar për nismën, por ideja është nismën që në Korea në entrepreneurship është nismën pozitive. Shteti Britanik ka nismën gjatë mira dhe kam funksionuar me encouragement, investment në start-up, në rritin entrepreneurship, edhe besë një të gjë nuk e di konkretisht është nismën që më t'jap feedback specific, por është sa më shumë nismën që në Korea në dërtimin e start-upëve është gjë shumë shumë pozitive. Personalisht është ne po përpiqemi, besoj që në shtator mund të kemi një lajm gjë të mirë që ne kemi bënë re, është nëse ne në long term kemi fokus më ndërtuar skuadrën me developers Shqipëri dhe Kosovë, kemi vënë që tregu është gjë i varfër deri diku, edhe është në shtator ndoshta të kemi një nis me UCL University që mund të sjellim paga shumë se si më bër, më i bër njerëz zhvilluar në 6 muaj. Dhe kjo mundësi e mund bëllë një munges që ishte në trek, për sepse ideja në që ose do të bërsh start-up e teknologjie, realiteti Shqipërisë dhe Kosovës, ka që nga bërë rekrutime kote e fundit, është diku në trek në Shqipërisë dhe Kosovë totalisht, mund të jenë diku rreth 250 developera të mirë, dhe për nërtuar kompanit të mdhaja dhe duen 500 developera. Që është tregu realisht mund mundësoj hapësia më ndërtuar 5 kompani, 3 kompani, nuk mund dëshme me për më shumë se sa aq që realisht s'ken impact. Në bëllë flasin për dev shops ose agjenci zhvillimi për që konë si produkt eksporti. Po flasin për ndërtuar kompani me bas talent shqiptar ose kosovar është tregu shumë i varpër. Kjo është një iniciativë që ne mund të marrim është atë koma në planifikim, por që mund njësin në shtator të torë të tiviti. Kjo është. Okej, edhe një pyetje fundit nga mërgimi, cilat mendon se janë 2-3 fusha që do kenë më shumë zhvillim dhe influence në gjeneratën tonë? Personally, do më këmë, kjo është mendim personal, imi, është fintech në shohim që ka hapësirë shumë madhe për inovacion, health tech gjithashtu, do më thënë health tech është një nga fushat që unë gana ime kam preku shumë pak gjatë karierës time, po njoh kam miq që kanë startupin e health tech, edhe inovacioni është akoma ka goxha hapësirë, edhe pastaj industria e blockchainit akoma s'ka filluar tamam si e shohim ne, është aplikimet e blockchainit janë akoma shumë më të vëlla. Kanë tre fusha, unë personalisht besoj ka goxha hapësirë inovacioni. Pastaj janë edhe mundësi që kanë ndikim në fash shkurtër, siç është mund të jenë startupe që rrisin convenience-et e userëve dhe varet nga kërkesat e edhe të momentit, çaj nevojit e njerëzve. Okej, Ylka shkruan, a është e mundur që të kesh një ide për një produkt të ri, të kesh të dhënat që ka hapësirë në treg, por të mos kesh kompetencë nga ana teknike? Si mund të sigurosh lidhje me fabrika prodhuese dhe ekspert për të konkretizuar konceptin? Po, mund të më qenë, por çka duhet më qenë entrepreneur, duhet më qenë hustler. Kështu që nëse je hustler, mund të shtiti gjesh. Të do një njëriju që në vojde për të bërë të gjë. Shtu më kur jam njësër Jooks, kam pasur asë një kontakt me developera. Shumë pak njerëz kam njohur, pastaj është çdo lëvizje është nuk është i ketë gjithë njerëzit, është do të më qenë hustler, është edhe tregu pak a shumë njerëz që kërkojnë e luftojnë i ja jep mundsinë gradually, nuk e jep direkt, por gradually ja jep. Edhe varet shumë, por është duhet kërkosh gjithmonë. Besi shkruan, a e shë veten si investitor, apo thjesht si founder, si co-founder dhe drejtues, për më tepër në Shqipëri? Unë personalisht jam shumë co-founder, founder, nuk e kam shumë investor, kind of like mindset, dhe kjo është ku jam dhe në këtë fazë momentale, më thashë, dhe gjë është ka lidhje me ndërtimin, dhe nuk po shoh shumë në aspektin e investing for me. Okay. Ka njëri tjetër ndonjë merak për Gerin? Në qoftë se jo, unë dua ta mbyllim grindin sot, më shumë se një orë Geri kemi folur. Të falenderoj shumë për intervistën, për çdo këshill që ke dhënë për të rinj, edhe okay, mërgimi. Si mund të influencoj blockchain në energji? Pyetja fundit kjo. Në energji, okay,
Ok, kam përshtypjen në energji, impaktin negativ që ka blockchain në energji, ka lidhe me atë, apo aplikimi i blockchain në fushën e energjisë? Kam përshtypjen që është aplikimi i blockchain në fushën e energjisë më shumë. Se po i bim gjatë me këto të shkrujtën edhe kështu. Po pra, Mardim, mund thash mund ta hapni mikrofonin. Kështu që, ok, aplikimin e fushën e energjisë. Unë personalisht nuk është se kam kërkuar se si të aplikohet, por janë pak a shumë është që me njëri shumë të largëta, të shumë largë me qenë ekspertë të aplikojnë blockchain me energji, është ideja është që mund të rrisi është një rritë transparentën, dhe mos kur ka në tregje se që është tregën Britani, ku ka subvencionime në bas të energjisë që përdoret, kërë rritë transparentës mund të rrisi në ullje në paka shumë të kostove, edhe dyta është që unë kam gjuar, po flasin 2018, që kanë start-upe që kanë pas qenë duke planifikuar, një pjesë të transmisionit të kalen në përmjet blockchain, që informacionit jetë mënyrë më eficiente, por është të janë dy nga këto njërit, e treta, klasën prapë me njërit e 2018-ës, në është ka gjëra që kanë aplikuar, është tjeshtë aplikimi smart contracts, ke sistemi pagesave, që i letëson edhe ullë kostën në teori pakten e pagesës të energjisë, në momentin që energjohet ajo, nuk bëhet një smart contract që bëhet pagesa në mënyrë automatike. Po këto janë disa use cases, është një temë që unë nuk jam lartë për që janë ekspert, por është këto mund të jenë nëse ndihmon deri diku, këto janë disa use cases. Okej, Geri, për ta mbyllur, nëse dikush nga komuniteti do të të kontaktojë, nda mbase kanë edhe pyetje të tjera, si mund të gjejmë? Mund shkruaj në LinkedIn, jam njëri kogja i hapur, LinkedIn, Twitter, Instagram, jam njëri shumë, paka shumë i hapur. Ne kemi gjithmonë kërkesa për njerëz të zotë, që se ka developera të mirë, njerëz që kërkojnë që ka përsirë me bashkëpunuar, jemi të hapur. Edhe për dini me të shumë lirëshëm të shkruaj në LinkedIn, don't be a stranger, që jemi një komunitet kur është network i 2021 me Zoom edhe me LinkedIn messages, kështu që është all good. Geri, falenderoj shumë për kohën, faleminderit edhe gjithë komunitetit që ndeti më shumë se një orë dhe dëgjoj historinë tënde dhe këshillat që na dhe. Edhe dua të uroj shumë suksese në të ardhmen. Unë jam shumë krenare gjithmonë kur dëgjoj raste të tilla histori suksesi nëpër botë. Faleminderit, kënaqësi gjithë ajme. Your passion. Your passion.